Përshëndetje të mirët e mi, ju uroj një javë të mbarë, por dhe një muaj të mbarë për muajin prill. Ky është parashikimi për binjakët dhe gaforen. Binjakët dhe gaforja, do të them diçka, këtë moment, sidomos gaforja, duhet të bëj pak kujdes këtë muaj, shikoj që do prekeni shumë nga këto energjitë që janë në shenjën e dashit këto momente, sidomos në anën e Neptunit, por duhet të bëjmë dhe kujdes në ana shpirtërore. Do me thënë, gafores, do t'i thoshe që kjo javë mund t'jetë një javë shumë e bukur, por dhe një javë rikthimesh. Prandaj, duhet të bëni kujdes me rikthimet, por gjë e mirë është, unë nuk kam thënë dhe më përpara, njohjet e reja, duhet i lënë tutje nga qershori. Deri në qershor duhet të bëni pak pushim. Kurse në lidhje me binjakët në letrën taro kanë letrën e diellit. Shikoj një vajzë shumë të bukur, o një person shumë të bukur, i rrethuar nga lulet, i rrethuar nga dielli, e lumtur, sa më s'ka, dhe me sa shikoj këtë person, shikoj që ka shumë energji pozitive. Vazhdojmë. Binjakët shikoj që janë të gëzuar me frymëzim këtë muaj, shikoj që fati, suksesi janë në duart e tua. Ky muaj është muaj që do t'i thoni bollokut mirë se vjen në jetë, por çdo gjë që vjen është energjia jote e diellit që stimulizon pozitivitetin dhe atë një rinovim në jetën tënde. Shikoj që je shumë e apasionuar dhe e zhytur në projekte të reja. Shikoj që për disa gjëra je për t'u shpërblyer këtë muaj. Me sa shikoj, kjo letër më mbështjell lulen e diellit, më mbështjell bollokun, gëzimin, adhurimin, ngjyrën e verdhë, dhe ngjyra e verdhë është ngjyra e artë, ngjyra e floririt, e goldit. Dhe ky muaj është një muaj i diellit që simbolizon lumturinë tuaj. Shikoj që ka dhe lule bajame. Këtë lule bajame është shtim. Do me thënë, bajami është në shtim, shtohesh. Fillon nga një fëmijë edhe kalon në pjekuri. Do me thënë, ti je duke u rritur, duke adhuruar çdo gjë dhe je shumë entuziaste duke rifituar fuqitë e humbura që deri më sot i ke humbur. Me sa shikoj që me këtë letër, mbi kurizin tënd, je duke rezatuar një jetë shumë të bukur, duke rimbushur frymëzimin e pastër, dhe unë shikoj këtu që ti nga sot sjell më shumë gëzim në jetën tënde. Shikoj që ky muaj për ty, me letrën taro, është një gëzim, një lumturi e pa fund, do të thosha. Çdo gjë që është e mbushur me frymëzim, aty është dhe një pastërti shpirtërore që ty të bën të lumtur. Vazhdojmë me letrën tjetër, letrën e orakullit. Na ka rënë një person që është në konflikte. Me sa shikoj, keni filluar në këto konflikte, jeni në këto konflikte me këtë letër. Energjia juaj shpesh më jep kuptime të ndryshme. Do kaloni disa konflikte, disa tensione, që mund të tregojnë që je duke kaluar ose mund të kalosh një periudhë pak të vështirë, mund të jesh duke u grindur me një person, mund të jesh në një situatë shumë të ngarkuar emocionale, por mund të jetë një paralajmërim për të qenë i kujdesshëm në ndihmën apo në marrëdhëniet që ti je duke krijuar këto momente. Sidomos në disa konflikte që mund të eskalojnë marrëdhëniet që ti ke krijuar në të shkuarën. Pika 2 më tregon që ti kërkon të mbrohesh, je i pasigurt, më tregon që gjithashtu mund të ndihesh i sulmuar apo i rrethuar nga persona të tjerë, dhe këta persona po t'japin atë energji negative. Dhe ty t'japin, ti ke nevojë për paqe, për harmoni, por këto përplasje të brendshme të bëjnë të ndihesh i paqartë nga ana emocionale dhe të kesh tension të vazhdueshëm. Por qëndrimi dhe fuqia jote e brendshme të bën të inkurajosh veten tënde dhe të jesh duke ndihmuar që mos dëmtosh dhe energjitë e tua, sepse duhet ta zgjidhësh këtë konflikt që je momentalisht, dhe është një mesazh që po të tregoj, është një mesazh që ti je duke do përballesh me këto tensione, do përballesh me këto konflikte, do përballesh me dikë që
ka ardhur ora për të zgjidhur problemet e së shkuarës dhe me sa shikoj kjo letër më tregon që ti duhet në veten tënde ke një kujtesë nga e shkuara, një energji negative dhe kjo energji nuk të ka lejuar të ecësh të ngjitësh shkallët për të dalë nga kjo gjë ose të vazhdosh rrugtimin. Tani se çfarë ke ti në jetë është diçka tjetër, por ne duhet të menaxhojmë çdo inat që kemi me maturi dhe jo me konflikte të forta, sepse këto konflikte të bëjnë dëm dhe ty, binjak. Se çfarë situatash mund të kesh, unë do të thosha vetëm çdo gjë që shfaqet nga sot deri në datën 26, ti duhet të kujtosh fjalët e nënataros, mos i shpjer gjërat deri aty ku ti nuk i mban dot. Okej, sepse është dëmi jot. Prandaj të ra dhe letra e diellit. Okej? Vem tek gaforia 6 shkopin, diçka e shpejt, diçka e bukur, diçka që gaforin e bën të lumtur. Është një femër e fortë dhe një femër e lumtur, fitimtare. Një femër që ka guxim. Gafore, përpara meje kam ndezur një qiri, kemi dhe lulet e diellit, dhe në bazë të letrës shikoj që është një sukses që ke arritur. Shikoj që dikush buzëqesh dhe ajo je ti këtë moment, duke ditur se është e denjë të lavdërojnë dhe të tregojnë që ke arritur të ndezësh një potencial në njerëzit që ke përreth. Suksesi është i joti. 6 shkopinjt më japin mirënjohje, më japin përparim, më japin drejt qëllimit që ti kërkon. Shikoj që je duke fituar disa beteja këto kohët e fundit. Rruga e vërtet është pak e vështirë për momentin, por në këtë rrugë shikoj që ti ke diçka të bukur me veten tënde. Me sa shoh, në jetën tënde është diçka që ty të jep një ngrohtësi shpirtërore, por gjithmonë je duke kërkuar diçka të bukur për veten tënde. Dhe këtu shikoj që 6 shkopinjt, kjo zonja këtu na është veshur dhe me këtë fustanin e bukur, me një fustan dhe është krenare për veten e saj, është e lumtur për veten e saj, dhe këtu shikojmë që kjo zonjë do të ndihet e bukur dhe e qartë me gjërat që kërkon, sepse është një femër luftarake. Gafore, me 6 shkopinj ti ke nevojë të vlerësojnë dhe të tjerët, por duhet të rritesh si person. Je i denjë të marrësh atë që meriton, të vlerësohesh nga njerëzit, por duhet të vazhdosh dhe të zgjosh aftësitë tua dhe të rritesh si njeri, siç e thash pak më parë. Cila është sfida tënde e radhës? Ajo ngelet për të parë. Okej? Ajo ngelet për të parë në të ardhmen tënde. Letra e dytë më tregon që je bllokuar, je kufizuar në jetën tënde, duke përjetuar një ndjenjë të bllokimit emocional dhe për këtë kohë ke shumë kohë që po e përjeton, domethënë, si nga ana fizike dhe nga ana psikologjike. Kjo është një simbol që nuk je e lirë. Është një periudhë e vështirë dhe je duke u tërhequr nga disa situata që të bëjnë të ngelesh e mbytur ose e mbyllur. Je në një rreth të mbyllur, më saktë. Je duke përjetuar disa kufizime dhe kjo kartë më tregon që ti këtë moment je duke kaluar një periudhë të vështirë në disa aspekte të jetës, je bllokuar, siç e thashë pak më lart, por ti duhet të shpëtosh nga kjo situatë. Si duhet të shpëtosh, të ndryshosh situatat. Lidhjet emocionale që jenë të ndërlikuara, mund të jetë një periudhë shumë e vështirë për të tërhequr dikë. Por me sa shikoj, ti je duke u penguar të ecësh përpara sepse je lidhur në çdo marrëdhënie me të shkuarën. Ti je lidhur dhe nuk mund të çlirohesh. Kjo do të ndodhë kur ti të ndihesh se nuk ke mundësi për të bërë zgjedhjet që ti dëshiron dhe je duke e përjetuar këtë ngarkesë emocionale. Kjo është një kujtesë që mund të ndihesh e ngarkuar nga shumë mendime, nga ndjenjat e gabuara, por unë duaj që ti të çlirohesh me këtë energji. Mund të tregoj që po mban brenda tensione dhe frikë që të ndikojnë negativisht në mirëqenien tënde. Mungesa e lirisë personale, kjo mund të jetë tregojnë të që ndihesh e bllokuar dhe nuk e ke atë lirinë e mjaftueshme për të ndjekur ëndrat dhe dëshirat e tua, dhe kjo të bën të ndihesh e mbyllur.